Të dashurit e mi, është shumë e rëndësishme në këto dy javë që kanë mbetur që bashkëmoshatarëve tuaj t'i flisni shumë hapur, t'i bëni shumë të qartë që vota në 25 prill është një vendim. Është një vendim shumë i rëndësishëm për të ndarë, do vazhdojmë punën apo të ndalemi. Do vazhdojmë të ngjitemi apo do rizbresim poshtë përsëri. Do vazhdojmë të bindur se ardhmja është e jona, por të ardhmen vetëm ne mund të ndërtojmë